Ju kujtohet Suela, vajza e cila përloti shumë shqiptar dy javë më parë. Ti kime përgjet çka ta do zemra. O, mu m'vja morë. Ajo ka shprehur dëshirat e saj, e që brenda në bashkëpunim me bizneset e ndryshme, u mundua që t'ja realizoj atë. Po Nina, ti për mirë që ka ala njerës human. Që kjo kërkesa jam që kisha dashtë mu realizu, me pas e dhonë, me jetu e dhonë, me familje, me një shpiti. Këtë fëmija kanë kërkesa, po që kjo kërkesa është pak e madhe, edhe po drina për që ta. Aktualisht ndodhem në qytetin e Ferizaj dhe sot jam shumë e lumtur sepse së bashku me Agonen kena me transmitu një lajm shumë të mirë për një vajzë cilën e kam pasur në një nga rubrikat e mia disa ditë më parë. Aja është bërë virale, ma dje ka prekur çdo familje shqiptare. Unë po e përshëndes Agonen. Përshëndetje Agon. Përshëndetje, mirë se keni në Ferizaj. Mirë se ju gjetëm, faleminderit shumë që keni ndoku për neve. Fillimisht po të pyesë si po shkojnë këto ditë. Si janë angazhimet e juve? Mirë, tash ka funi vitit për jena begit lodhen, po kemi shumë raset cilët po dëshirojmë që ndihmojmë, sidomos raset shërimit. Po besoj që edhe sot do të jemi për një familje që do t'ja japim një lajm së bashku me ty, nga që ti e kona e që ke iniciu rastin, e ke bëj intervistën, edhe më ke thirrë shumë herë se a mund t'a gjejmë një donator. Për fatin tonë të mirë, është një djalë, është një shok i joni që o paraqit vullnetar. Ky donator, edhe pse përkundër asaj, ose shoku i jon që ka dashur të jetë anonim, ne do ta bëjmë publik, për shkak që do t'japim edhe shembuj të tjerë të ndryshëm që ndihmojmë. Është Lëzim Gainca, një shok i jon, një humanist shumë i madh që ndihmon shumë familjeve. Për shembull, rasti i Suelës është më katë që ajo nxon sa që mirë dhe aq bukur shkruan e aq shumë talente, të jetë me një shtëpi të vjetër, do të thonë mos realizohet një dëshirë. Na tregoni bisedat e para që keni pasur me Lëzimin. Personin që veç e ka marrë iniciativën për një ndërkush. Shumë që pim kafe çdo mëngjes, edhe diskutojmë për planet e ditës. Videa virale ka qenë në TikTok. Edhe do diskutu aty, pe shohim telefon, thash po kjo është ajo vajza që më thon për më ndihmosh te talentosit. Tanë aty thonë marr për sipër. Më trego se çka keni marrë për sipër. Të gjitha. Gjitha që i do një shtëpi, ashtu më ka thonë edhe Luli, ashtu po them edhe juve, unë vetëm të përçuni mesazh. Që me thonë jam të e kry një amanet dikujt që po do me bo një të mirë, edhe besa që zdo t'i kom e shpërdy për pa fansesht mira, gjitha ta një asë një mojnë, edhe do t'jemi edhe bashkë edhe me Suelen, edhe do t'a kompletojnë dhomën e saj, do t'jetë si pas shia saj. A je gati me shku të Suela dhe mja dhonë këtë lajmë kaq të mirë për ta? Kujna, vishë nuk po e letë balafacimi tani me fmi. Brenda së bashku me Agonin unisëm për në shkollë. Agona, aktualisht jena tek shkolla Suelës, me qenë se ajo në këtë orarë është mësim. Ne po shkojmë të përshëndesim drejtoreshën, sepse drejtoresha kësaj shkolle ka dhënë propozimin për Suelën që unë ta kem në rubrikën që zakonisht e zhvilloj për çdo javë. Sot po takojmë për herë të parë fizikisht, mirë po veprat e Agonit të bajnë mundi mirë dhe me njoftë. Jo vetë qyteti Ferizajt, po besoj, po edhe Kosova, po e po. Po brenda më ka telefonu shpesh herë për Suelën. Unë e kom po atë pastorje, që kom mija herë shikune. Ne jemi orë këtu që të përqo një mesaj humanitar, një shoki ju në të thamë apërsi për ndërtimin e shtëpis të saj. Dhe ne jemi shumë e fatë që nëse dhe ta kemi rrasë nëse ta tymë klasë, ta marim Suelën gjashtë në papranin e Në papra një nëzantë, për shkak që në Kosovë shpesherë dhe bullizohesh për kushtet që i ki. Unë e dimi, thënë, faleminderit krejt nëzantëve të shkollës e krejt komunitetit tonë, që Suela nuk është ndi as pak e bullizume. Ku do qoftë që i ipet kjo surprizë Suelës, Suela ka me mirë prit, po kanë më gëzu shumë. Fëmijët e klasës kanë më gëzu shumë. Unë pikrish për këtë arsye dhe ishta me të pytë, sepse nuk po kom qef asë një minut me bosu Elen me undi keq. A mundemi në klasë me jadha në lajmin, se për shot emocionu më tash dhe pashtë? Unë jam. Unë herë në fundit kër keni qenë këtu, mësu sa vjo këmë thonë, nësë qofë se realizohet dhe shira së Elen, për mu misioni jam këtu për funda.
jam shumë e lumtur. Shumë e prekur se gjithçka ka nisë prej drejtoreshës. Jam shumë e lumtur. Një fëmijë që më realizua ëndra është shumë për ne, edhe të lumt ata që mund më realizojnë këtë ëndra. Unë vetë s'ku mujt kur. Po falë Zotit që kemi mbështetës të mirë dhe poplion din me dhonë, poplion është dardhënë të konë për herë. Për që ata sofra shqiptarit, kur s'ka, si ka thonë jo asan mikut nështë. Bonën e falenderojmë jashtë ma, se nuk di ma shumë se qysh me falenderu, edhe mbra pa kamerës ju kom falenderu pa fond bandeje dhe kom bezdis të i bo presion, edhe kom gjithë bështetjen të agoni, qysh prej fillimit pa u publiku rasti, po që sot ardita me qitë lot gëzimin a bashkë. Ala, për mu është... Po të shumë, po të shumë. Dume. Së dume pashtu, është diqka që... Pas i mblodhi veten, Agoni vendosi të hyjë në një formë të veçantë, duke u prezantuar si mësues i ri. Nedita? Ka shëtumëtim, mësues i ri është mësues i Agoni. Edhe me mu keni me kalu mirë, keni me po, kena me kënë shumë tofërt, edhe ka shi shumë zonësat mirë, na kena dëgju shumë fjallë të mira për juve. Nuk jam shumë i shtirë, e pëse po koni? Në përmësu dhe që përshka na? Na nuk jena orë këtu me lomësim, asë nuk jena orë me nëru arsimtarët. Kena orë me dhonë një surprizë shumë të mirë për një shoqet juvën. Në klasën e juvë është. Brejnë, hajde edhe ti me neve. Duke par Brendën, Suela gëzoj shumë, por e habitur se çfarë po ndodh. Suel, gjyshi? Jemi të gjyshi, a jemi. A për një mungë? Jo. Në su më ke po kërë? Ja, s'kur s'ku më po. Unë e t'kum po ty edhe kum një shumë fjallë të mjera për ty. Shumë mirë. Na me Brendën ka thirë shumë herë për ty e. I na unë me t'adhon i lem shumë gëzushëm. Po? Një shëke jo një këmë t'anë i shpjën e re. Këna deshtë në prani një me drejtëreshën, me brejnën, në prani i qukëqër, është qukëve, se të kam përka shumë. Këta është shumë mirë që një ondra ju tja përbëhet realitet shumë shpejtë. Shumë mirë dhe jam shumë e lumë tërë. Po shpresoj që keni me gëzu shpinë e re. Faleminderit shumë. Qëfar pjallë ki, Suela? Qëllat janë emocionet e tu atak? Kam shumë emocionet sa nuk po di mi shprej. Edhe funina shumë e lumtur që njona pi ëndrave të mia ashtu realizu, një ëndër që se kum pritë që kam u realizu kaq shpejt. Faleminderit shumë. Ty të mbetet veç me mësu mu kanë angazhume që që e kanë deri tash. Drejtoresha ka pas gjithmonë veç fjalë të mira për ty, me shku në përkurse, me ndjek gjitha ëndra tjera që ki, kryesori atu realizu. Faleminderit shumë faleminderit. Apo shkojmë këtë lajmë me jadhona dhe familjes tone? Po shkojmë. Atë marim të shkollas. Po i shohëm gjithë në zonësat shoqet e Suelës shumë të prekon, ma dje shoqet e bankës po qanë. Hajde këto, hajde. Bashme ty edhe drejtoresha. Edhe Agoni edhe krejtje. Po këta janë lotë këzime. Po vjen mirë që përdojshë ka shumë susën. Tash nuk keni ma nevoj, keni... Janë gjatë gëzimi se Suela që ka shprejnë një ondër për ju bëhet realitet, këmë ju bëhet shumë shpejt. Edhe jo, ditlinë me Suelës, keni me festu në shpinë e sauna 3. Keni me shku bashkë, na ditë që do të bëjnë shpinë gati, krejtë keni me qenë aty, edhe kena me festu së bashko. Se një konë shumë që keni desh me bëhet surprizën në klasë, keni desh me konë pjesë të gëzimi të edhe Suelës. Drejtoresh, ne tashmonise me drejt shtëpisë Suelës, falinderit shumë që na ke frit këto në këtë shkollë dhe që i kena nda këto emocione ka gjithë bukra bashkë.
Faleminderit edhe për ju, unë po e theksoj edhe një herë, dëshira ka qenë e imja për mja bo këtë surprizë në shkollë së Elias, sepse gjithçka ka fillu prej shkollës edhe në shkollë letë përfundan. Faleminderit edhe. Hajde. Faleminderit, zotë ja vdash të marët gjithmonë e jetë. Sela, Sojna, ajde qëto? Do me thanë, kjo është pia që e keni një zonja Shqipe, ajde këto? Ja, të... Po. Na kemi pas telefonatat vazhdushme bashk. Edhe mu më ka arë shumë mirë që ju kom njofë si familje, e kam njofë një vajzë ka që mrekullushme si që është Suela. E kam njofë një zonjë të vërtet, si që jeni jo. Edhe sot, bashk me Agonen, kena arë mja vdo një lajmë shumë të mirë. Po, unë për ja kalojnë mikrofonin Agonet, sepse Agonet po kam dëshirë me javë dhe në lajmë. Për të qka, po na masturit që nga po brendës, një shëk i juni, lëzim nga inca, ka rëndus me jam dërtu komplet shtëpi. E shola e këzani, e buni më halë për kësoj shpije. Suile është ajo vojza cile ka për këzanët e gjithë se cilët për neve, edhe na po dëne që një ondër të sona me realizu, ne në konë shkullë. Në Suelin e konë në një ditë këto, të momi e të këta vizitu shpijën, para se me morë për si për që më të ndërtu shtëpia. Edhe na, si ko të kena letë gëzimi, që një ondër e jodja paralizot. Na nëse na premë të mëti edhe, do t'ja fillojmë që shnesër, dhe se ta shumë i mundësit për me ndërtim në shtëpis. Nuk do t'u bimë ku, që sa ma shpetë të ti thirë shu, që të shukë të shkollës, që me festu ditë lindjen me dreku bashk, edhe pse ju, edhe kena më po edhe shumë hira tjera, sholla për gëzime. TikTok e me nëjë përkëthyrë në sukses, me një vajzë e mire sjeshme, edhe mi odhëm shemë dhe gjithë tjerve, që fëmijit kanë ondra, edhe që qëfarë dhe ondra që janë, ato du të mi shprejë. Zëna Shqipe, që si pëndihesh? Po Nina, si një nënë e lumëtor, që hajo pas ka njerës shumë të mirë, që po moj kanë më bo një ondë realitet një fëmijës, se përderi sa një prind nuk mundet mja bo realitet ondrën fëmijës vetë, po den njëri zemër bardhë, mja bo realitet është, po krenuna që ka alo që si njerë që ja bojnë në fëmijëve në ratë realitet, se kam pak shumë, jo pak po shumë emocion, se për më është një lajmë shumë mirë, një gojle, po thuj se shqep po hej këta po kuptan, ju falimderoj shumë, juve, donatorin tjetër, brindën, krejtëve, shumë falimderit. Një zëvë shë shumë. Ja që një halën. Faleminderit shumë. E rëndësishmja është që Suela më ka thonë po e shumë i të përlotur, një vajzë shumë të fort. Suela, më ke premtu që s'ki me qajtë? Ne, nuk po të veshin lëtë. Jam emocionu shumë edhe janë lëtë gëzime që po më realizot ëndra edhe që pja arrime po edhe në familjen tam të lumëtur me një shpitre edhe po më i mithirë edhe në shoqët edhe shokte me për me bo një fez në shpitam të rej ose edhe për ditë lindjen të tamë. Shumë faleminderit. Faleminderit ty për emocionet që përna jep. E rëndësishmja është se Suela po ju shëtë gjithë vetë të përlotur, po kështu thonë që e rëndësishmja është që në intervjistën që e kam pas me Suelën Agën, më ka thonë kjo që neve nuk na mungan dashuria. E vetëmja gjithë që na mungan është shtëpia. Shtëpia po bohët. Arritjet vinë me punë, po dashuria është gjëja kryesore. Kështu që ju përgëzoj për dashurinë, për edukatën që ja keni dhënë fëmijëve dhe për harmoninë familjare që keni kriju. Faleminderit, shumë faleminderit juve dhe besoj që edhe në të ardhmen Suela nuk na zhgënjen, se është një vajzë shumë e mirë. Kësi ju na ka pak po na emocionon, se atëherë ka full shumë emocion, ama loti nuk i ka dalë. Nuk ja fun kërku juve prendve se paka shumë edhe unë i kumptit kushtet ekonomike dhe nuk ja fun kërku shumë shpash. Një vrëndu edhe juve. A përshet që ona të bërë alitet shumë ashtë të i si që në.
Edhe s'ku menu që ka më realizu. A kena me përshëndit atë shokin tonë, ja bu me dorë, mi thonë faleminderit. Faleminderit, shumë lëzem që ku më realizu një ondër, shumë të modhe që se kumpri që ka më realizu ka shpejt, shumë faleminderit. Lotë e Gëzim mbyllin historinë e Suelës. Tashmë urojmë që ajo së bashku me familjen e saj tashijoj shtëpinë e saj të re dhe libri i parë i saj të zërë raftet e çdo shtëpie shqiptare.